Përshëndetje për gjithë të nderuar shikues, mirë se erdhët në edicionin informativ të orës 13:30 këtu në News24, do të jeni në shoqërinë time. Pas pak në lajme do të ndiqni. Bashkëpunëtor në vrasjen e komisarit Artan Cuku arrestohet në Greqi kërkuari Kristaq Leci, 30 vjeçari, bashkëpunoi me Mikel Shallarin për krimin pas porosisë së marrë nga Bledar Jambelli, edhe ky arrestuar në Greqi. Policia e Fierit arrestoi dy të rinj, 26 dhe 20 vjeç, si të dyshuar për vrasjen e Florian Selimit në fshatin Amil. Dy djemt të vranë me thik për motive të dobta, bashkëfshatarin e tyre dhe më pas e hodhën në kanalin pranë rrugës. Partia Demokratike publikoi sot disa dokumenta që sipas saj faktojnë dënimin në Firenze të kreut të ri të Bashkisë së Shkodrës Valdrin Pietri. Numri 2 i Partisë Socialiste Taulant Balla deklaroi se e vërteta s'mund të zgjidhet sipas preferencës apo interesit politik, por përmes ligjit. Ambasada amerikane ka publikuar shpjegime mbi funksionimin dhe mënyrën e krijimit të gjykatës kushtetuese. Në video tregohen problemet që kishte kjo gjykatë në të kaluarën dhe si do të zgjidhen këtë tuti anëtarët e saj për ta bërë atë sa më funksionale. Në Korçë fillon nesër festa e birrës, eventi që pritet të mbledh në qytet më shumë se 100.000 turistë vendase të huaj. Argëtim, muzikë dhe birra Korça do të jenë kryefjala e këtyre ditëve në qytetin e bukur të Korçës. Në Rumani u shënuar një vjetori protestave masive kundër qeverisë. Në sheshin e Bukureshtit u mblodhen mbi 20.000 persona për të kërkuar dorëheqjen e qeverisë që akuzojnë për korrupsion. Nisim më gjërësisht edicionin informativ. Bashkëpunëtor në vrasjen e komisarit Artan Cuku në 2017 arrestohet në Greqi kërkuari Kristaq Leci, 30 vjeçari, bashkëpunoi me ekzekutorin Mikel Shallari pas porosisë së marrë nga Bledar Jambelli, edhe ky arrestuar në Greqi për krimin. Autoritetet greke kanë arrestuar një shqiptar të akuzuar si bashkëpunëtor për vrasjen e ish-komisarit Artan Cuku në prill të vitit 2017. Kristaq Leci, 30 vjeçari nga Shqipëria, u arrestua të hënën nga autoritetet greke në Athinë, pasi për të kishte një urdhër arresti ndërkombëtar. 30 vjeçari akuzohet se ka marrë pjesë në vrasjen e ish-oficerit të policisë Artan Cuku, të kryer në 8 prill 2017 në Tiranë, me urdhër të Bledar Jambellit, i cili ishte arrestuar vite më parë nga viktima. Mësohet se Kristaq Leci fshihej prej disa kohësh në Greqi dhe aktualisht ndodhet në prokurorinë e apelit të Athinës. Me arrestimin e Lecit shkon në 3 numri i personave të arrestuar për vrasjen e Artan Cukut. Mikel Shallari, ekzekutori i komisarit, po vuan dënimin në burg në Shqipëri, ndërsa në Greqi ndodhet i arrestuar porositë si vrasjes Bledar Jambelli, i cili shkoi aty më njëherë pas krimit bashkë me Kristaq Lecin. Policia e Fierit arrestoi dy të rinj, 26 dhe 20 vjeç, si të dyshuar për vrasjen e Florian Selimit në fshatin Amil. Djemt të vranë me thik për motive të dobta, bashkëfshatarin e tyre 23 vjeçar dhe më pas e hodhën në kanalin pranë rrugës. Pa kaluar 48 orë pas vrasjes me thik të 23 vjeçarit në fshatin Amil të Fierit, policia ka arrestuar dy autorët e dyshuar të krimit të rënd. Në pranga kanë rënë shtetasit me iniciale SS 26 vjeç dhe KM 20 vjeç, të dy banues në fshatin Sulaj të Fierit. Sipas policisë, dy autorët në bashkëpunim me njëri tjetrin kanë vrarë me thik për motive të dobta 23 vjeçarin Florian Selimi. Vrasja ndodhi mbrëmjen e së dielës, ndërsa trupi i pajeti 23 vjeçarit u gjet nga policia mëngjesin e së hënës, i hedhur në një kanal pranë rrugës. 23 vjeçari ishte qelluar me thik në fyt, çka i ka sjellë vdekjen e menjëhershme, dhe më pas është hedhur nga autorët në kanalin pranë rrugës. Pranë viktimës rreth 20 metra në pjesën e rrugës u gjet automjeti me të cilin ai udhëtonte, tip Renault me targa AA 641EN, me gomë të hequr dhe kofano të hapur, çka dyshohet se automjeti kishte pësuar defekt. Materialet i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë në Fier për veprat penale, vrasje me dashje kryer në bashkëpunim dhe prodhimi dhe mbajtja pa leje e armëve të ftohta. Është vetë dorëzuar në polici nën drejtori i kadastrës së Durrësit Arbeni Saku, i akuzuar si pjesë e një skeme abuzimi me legalizimet. Arbeni Saku, njëkohësisht koordinator i Partisë Socialiste për Durrësin, ka deklaruar se ndodhej me pushime dhe sapo është rikthyer, ka shkuar në polici për të njohur me akuzat. Vetë dorëzohet në polici nën drejtori i kadastrës së Durrësit Arbeni Saku, i akuzuar si pjesë e një skeme abuzimi me legalizimet. Burime për News24 bëjnë të ditur se Arbeni Saku, njëkohësisht koordinatori i Partisë Socialiste për Durrësin, ka deklaruar se ndodhej me pushime dhe sapo është rikthyer ka shkuar në polici për të njohur me akuzat. Arbeni Saku akuzohet për falsifikim të dokumenteve.
News24 mëson se në polici është vedorzuar edhe ekonomisti i këtij institucioni, Redi K, 27 vjeç, ndërsa është shpallur në kërkim shtetasi me iniciale FR, 28 vjeç, me detyrë specialist pranë Agjencisë Shtetërore të Kadastrës në Durrës. Zyrtarët akuzohen se kanë pajisur me leje legalizimi duke falsifikuar dokumentat, dy shtetas për një sipërfaqe 123 metra katror dhe truall 500 metra katror në zonën e plazhit. Personat në fjalë kanë pajisur me leje legalizimi duke falsifikuar dokumentet, shtetasit me iniciale GN 29 vjeç, banues në Durrës, dhe ES 39 vjeç, banues në Berat, të cilët janë shpallur në kërkim dhe po punohet për kapjen e tyre. Kentian Doda, i ekstraduar nga Anglia 3 ditë më parë, u njoh me masën e sigurisë arrest me burg në gjykatën për krimet e rënda. Ai akuzohet për korrupsion me 30.000 euro të gjyqtarit të apelit Tiranë Shkëlqimiri. Sipas prokurorisë kundrejt rishfetit, gjyqtari Tymiri u kërkua të ndryshonte dënimin e gjykatës së Matit që e akuzonte Dodën për vrasje dhe ta lehtësonte në plagosje të rëndë. Masa e sigurisë edhe në mungesë për Dodën u ekzekutua një muaj më parë kur ai u arrestua në Mbretërinë e Bashkuar. Partia Demokratike publikon dokumentin që vërteton që Valdrin Pjetri ka qenë dënuar në Itali për trafik droge. Ai është dënuar atje me 18 muaj burg dhe një gjop prej 1.000 eurosh, por që është pezulluar nga gjykata italiane pasi Pjetri ka pranuar fajsin. Sipas Gazmend Bardhit, është vetë Edi Rama personi që nuk lejon prokurorin ta hetojë atë për falsifikim të formularit të dekriminalizimit. Ashtu siç paralajmëroi një ditë më parë, Partia Demokratike bën publik dokumentin që sipas saj vërteton se Valdrin Pjetri ka qenë dënuar për trafik droge në Itali në vitin 2003. Sipas sekretarit të përgjithshëm të PD, Gazmend Bardhi, ai është dënuar nga gjykata italiane me 18 muaj burg dhe 1.000 euro gjob për veprën penale, shpërndarje, prodhim dhe trafikim i lëndëve narkotike dhe lëndëve të tjera të palishme psikotrope. Por që për shkak se Pjetri ka pranuar fajsin, gjykata ka urdhëruar pezullimin e dënimit duke ndërmarrë masën e dëbimit të tij nga shteti italian. Ai është dënuar nga gjykata e Firenzes me vendimin e formës prerë të datës 12 qershor 2003 me 18 muaj burg dhe 1.000 euro gjob për veprën penale, shpërndarje, prodhim dhe trafikim i lëndëve narkotike dhe lëndëve të tjera të palishme psikotrope të kryer në bashkëpunim. Për shkak të marrëveshjes së pranimit fajsisë, gjykata ka urdhëruar pezullimin e dënimit dhe në datën 4 shkurt 2003 ndaj tij është marrë masa e dëbimit nga shteti italian. Sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike i bën thirrje prokurorisë të hetojë Valdrin Pjetrin për falsifikim të formularit të dekriminalizimit. Sipas Bardhit, është vetë kryeministri Edi Rama i cili po mbron kryetarin fitues të zgjedhjeve të 30 qershorit në Shkodër, në siglën e Partisë Socialiste. Megjithse përfshihet në një nga pikat më të forta të ligjit të dekriminalizimit, këmbgulja e Valdrin Pjetrit për të shkuar mashtrimit të tij deri në fund provon se ai ka mbrojtje në nivelet më të larta politike. Me heshtjen e tij, Edi Rama provoi se ai është kumbari i Valdrin Pjetrit me kandidimin e të cilit të tenton të poshtëroj qytetarët e Shkodrës. Partia Demokratike i kërkon organit të prokurorisë nisjen e menjëhershme të procedimit penal ndaj shtetasit Valdrin Luish Pjetri për kryerje në mënyrë të përsëritur në të paktën 4 raste të krimit të falsifikimit të formularit të dekriminalizimit. Në deklaratat e tij, Valdrin Pjetri ka mohuar publikisht të ketë qenë i arrestuar apo i dënuar nga drejtësia italiane. Pas publikimit të dokumentave nga Partia Demokratike në adresë të kryebashkiakut të zgjedhur të Shkodrës Valdrin Pjetri për dënimin në Firenze të Italisë me 18 muaj burg dhe 1.000 euro gjob, ka reaguar sekretari i përgjithshëm i PS-s Taulant Balla. Zyrtari i lartë socialist shprehet se Partia Socialiste ka përcaktuar qartë një vit kuqe për të gjithë anëtarët e saj dhe se nuk përjashton askënd. Balla thekson se ky rast konkret është një nga ato raste kur politika duhet i referohet vetëm ligjit
Taulant Balla shprehet se për mazhorancën qoftë pretendimet e opozitës jashtë parlamentare, qoftë sqarimet e dhëna nga vetë Valdrin Pjetri, përfshirë edhe publikimin e dokumentacionit përkatës nga Italia, nuk mjaftojnë. Ai hedh poshtë akuzat për informacione nga burimet e ashtu quajtura diplomatike mbi pretendimet e Partisë Demokratike. Balla nënvizon se Partia Socialiste do të qëndrojë në anën e ligjit dhe të interesit publik. Vazhdo në shpjegimeve për publikun që ambasada amerikane i bën reformës në drejtësi dhe institucioneve të reja të drejtësisë, sot ka publikuar një video me animacion mbi funksionimin dhe mënyrën e krijimit të gjykatës kushtetuese. Në video shpjegohen problemet që kishte kjo gjykatë në të kaluarën dhe si do të zgjidhen këtë jetutje anëtarët e saj për ta bërë sa më funksionale. Çfarë është gjykata kushtetuese? Gjykata kushtetuese është gjykata më e lartë në Shqipëri, e cila vendos se çfarë do të thotë kushtetuta. Ajo mund të vendos nëse një ligj përputhet me kushtetutën apo nëse e shkel atë. Ajo mund të vendos edhe kundër presidentit, kryeministrit, si dhe agjensive qeveritare. Gjykata kushtetuese po ashtu garanton që autoritetet i respektojnë të drejtat tuaja kushtetuese. Qytetarët e zakonshëm mund t'i drejtojnë gjykatës për të siguruar zbatimin e këtyre të drejtave. Cili ishte problemi me gjykatën kushtetuese në sistemin e vjetër? Në të kaluarën parlamenti dhe presidenti duhet binin dakord për një kandidat që ky të bëhej gjyqtar i gjykatës kushtetuese. Por shpesh, presidenti dhe parlamenti nuk binin dot dakord për një gjyqtar, çka shkaktonte vende bosh për një kohë gjatë. Kur binin dakord, personi që përzgjedhin ishte pasojë e kompromisit mes politikanëve, por nuk ishin gjithnjë të përqendruar tek kualifikimi i personit. Detyra e një gjyqtari i gjykatës kushtetuese kërkon persona të kualifikuar, të cilëve qytetarët mund të besojnë mbrojtjen e të drejtave të tyre, jo kompromise politike. Dhe këtu vim tek reforma në drejtësi. Gjykata kushtetuese ka 9 vende. Megjithatë, pasi gjyqtarët në detyrë u nënshtruan rivlerësimit, vetëm një prej tyre kaloi. Kjo do të thotë se janë 8 vende për të plotësuar. Si do të bëhet kjo? Pas reformës në drejtësi, kushtetuta përcakton standardet për të qenë gjyqtar i gjykatës kushtetuese. Këto standarde vihen në zbatim nga Këshilli i Emërimeve në drejtësi, i cili është një grup gjyqtarësh dhe prokurorësh me përvojë, të cilët kontrollojnë kualifikimet e kandidatit. Ky këshill rendit 3 kandidatët kryesor për çdo vend në gjykatë bazuar në kualifikimet e tyre. Me sistemin e ri, presidentit dhe parlamentit nuk ju duhet të bëjnë ujdi për të emëruar një gjyqtar të gjykatës kushtetuese. Tani kjo detyrë kalon me rotacion midis presidentit, parlamentit, gjykatës së lartë. Por këta mund të zgjedhin dikë vetëm nga ajo listë mes 3 gjyqtarëve të kualifikuar për këtë post. Kjo do të thotë se nuk do të ketë ngecje, por edhe që politikanët nuk do të mund të emërojnë thjesht atë që duan ata. Nëse presidenti, parlamenti apo gjykata e lartë nuk arrin të zgjedhin dikë, atëherë zgjedhet automatikisht kandidati i renditur më lart nga lista e Këshillit të Emërimeve në drejtësi. Ky sistem i ri siguron që gjyqtarët e zgjedhur të jenë të kualifikuar, ndihmon për të parandaluar bëshllëqet për një kohë gjatë, si dhe nuk lejon që një person të ketë më tepër pushtet në procesin e përzgjedhjes. Së shpejti Këshilli i Emërimeve në drejtësi do të jetë në gjendje të dërgojë listën presidentit, i cili ka radhën i pari të zgjedhë një gjyqtar të ri me këtë sistem. Presidenti do të ketë mundësi të zgjedhë cilindoj gjyqtar nga lista me 3 persona të kualifikuar dhe kështu mund të fillojë të rindërtojë gjykatën kushtetuese. Sapo ta bëjë këtë, vendet e tjera do të plotësohen nga parlamenti dhe nga gjykata e lartë. Kështu cikli do të përsëritet derisa të jenë plotësuar të gjitha vendet. Kjo është mënyra në të cilën Shqipëria së shpejti do të ketë një gjykatë kushtetuese me gjyqtarë që janë të kualifikuar, të pa-anshëm dhe apolitik. Shqipëria është në fund të fillimit, jo në fillim të fundit të pranimit në Bashkimin Evropian, kështu ka deklaruar ambasadori i BE-s në Tiranë Luigi Soreka gjatë një interviste për Euronews. Kryediplomati i BE-s ka shtuar se është bërë shumë progres, por që ka fusha në cilat administrata e Shqipërisë duhet të punojë, siç është lufta kundër korrupsionit, krimi organizuar dhe reforma zgjedhore. Rreth 91% e popullsisë së Shqipërisë është në favor të hyrjes në Bashkimin Evropian. Por së fundmi kanë qenë Franca dhe Holanda që duket se kanë bllokuar dhe shtyrë për në vjesht hapjen e negociatave. Kryeministri Edi Rama shprehu zhgënjimin e tij për situatën duke folur për Euronews. Ai ka thënë fakt, ne duhet të përballemi me atë që gjithnjë e më shumë marrja e vendimeve nga Këshilli nuk është i bazuar në ato që ne bëjmë, ato vende si ne, por në situatën e brendshme ose në dinamikën e brendshme në vendet e ndryshme anëtare. Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut kanë pasur çështje si sundimi i ligjit që kanë ngadalësuar ecjen në rrugën e tyre drejt Bashkimit Evropian.
Hapja e negociatave Shqipëri-BE po vështirësohet nga çdo ditë që kalon pa marrëveshje mes partive kryesore. Kështu shpreh presidenti Meta, që e cilëson kohë të shkuar dëm mundësinë e para 2 muajve për gjetjen e ekuilibrave politik dhe kthimin e vëmendjes tek integrimi i vendit në tetor. Ai kërkon nga palët të lënë alibit dhe justifikimet. Përkeqësimi i kushteve politike dhe agresiviteti i palëve në interes të luftës për pushtet, për presidentin Ilir Meta janë një shpërdorim në dëm të interesit integrues të vendit. Meta në një postim të tij në Facebook kërkon nga liderët politik të mos keq shpërdorin kohën për gjetjen e zgjidhjes për vendin dhe të shtyjnë përpara proceset integruese. Kanë kaluar më shumë se 2 muaj nga dita kur u dhash mundësi të dy palëve për të realizuar zgjedhje vendore gjithëpërfshirëse. Ende kemi mundësi të shfrytëzojmë këto ditë për të realizuar zgjedhjen në 13 tetor 2019 si një detyrim, jo vetëm ligjor, por edhe si domosdoshmëri për të mos i mbajtur zero shanset që Shqipëria të çelë negociatat për antarësim në BE në 18 tetor 2019. Askush të mos lodhet të gjejë justifikime dhe alibi nëse nuk reflekton. Çdo gjë mund të lobohet në BE, por jo injorimi i kritereve të Kopenhagenit. Zgjedhjet e lira të ndershme janë pjesë e tyre dhe të paevitueshme. Meta risell në vëmendje apelin e bërë me 27 qershor të vitit 2018, pas konkluzioneve të Këshillit Evropian për integrimin e vendit. Apeli i cili mbetet aktual edhe sot për kreun e shtetit, por me një ndryshim, jo më për qershorin, por tetorin e 2019-s. Presidenti bën me dije se OSBE ka treguar gatishmëri për të kapërcyer ndasit mes palëve dhe për të futur vendin në normalitet. Duhet shfrytzuar urgjentisht gatishmëria e drejtuesve të OSBE-s për të ndihmuar në tekalimin e kësaj krize, duke pranuar këtë gatishmëri tani, me qëllim që jo vetëm të realizohen zgjedhjet vendore në 13 tetor 2019, por edhe të arrihet marrëveshja për reformën zgjedhore sa më parë, në mënyrë që vendi ynë të ketë mundësi të çelë negociatat në 18 tetor 2019. Meta për integrimin e vendit ka guxuar të sfidojë edhe diplomatët e huaj në vend, duke deklaruar se askush nuk thot atë që duhet thënë shqiptarëve, pas zgjedhjeve të lira dhe pa plotësuar kriteret nuk do të ketë negociata në tetor për vendin tonë. Nga Saranda, drejtoresha e përgjithshme e tatimeve, Delina Ibrahimi u shpreh se strukturat e monitorimit në terren po vijojnë kontrollet e bizneseve duke mos toleruar asnjë shkelës të ligjit, ndërsa kryeministri Edi Rama ka publikuar një foto nga pushimet në Vlorë në tavolinën ku po pinte kafen e mëngjesit së bashku me kuponin tatimor. Strukturat e monitorimit në terren po vijojnë me zbatimin e planit kundër informalitetit për sektorin e turizmit të përshëndruar në njësitë akomoduese të publikuara në Booking. Sipas drejtoreshës së përgjithshme të tatimeve, vetëm në zonën e Sarandës ka 431 njësi në Booking, të cilat janë duke u verifikuar nga grupet monitoruese në terren. Drejtoresha e tatimeve thotë se do të ketë zero tolerancë për shkelësit e ligjit. Në Sarand ka pasur një fokus të veçantë, regjistrimi i subjekteve në listat e shitjeve online si platforma Booking apo të tjera. Plani operacional nuk ka për qëllim që të sulmojë subjektet, por ka për qëllim të nxjisë konkurrencën e ndershme. Shumë subjekte të cilat janë të regjistruara dhe operojnë në zbatim të rregullave të ligjit, nuk mund të mbajnë në kurriz konkurrencën e pandershme të subjekteve të cilat nuk janë të regjistruara. Informaliteti si kryefjale e qeverisë Rama gjatë javëve të fundit vijon të marrë mbështetjen e plotë të kryeministrit, edhe pse ndodhet me pushime në jug të vendit. Në shenjë simbolike gjatë nisjes së kësaj jave, kreu i qeverisë ka publikuar një foto në rrjetet sociale, ku duket kafja e mëngjesit e servirur në një prej bareve të plazhit dhe krahas saj kupona tatimor të cilët shoqëron çdo produkt të porositur. Duke nisur shembullin nga vetja, kryeministri kërkon sensibilizimin e të gjitha bizneseve që të zbatojnë ligjin para se të jetë vonë për ekonomitë e tyre familjare apo biznese të mëdha, pasi lufta ndaj këtij fenomeni, siç ka deklaruar vetë kryeministri, do të vijojë të jetë frontale dhe pas një përjashtim ndaj kujdo apo kudo ndodhen. Ministria e Infrastrukturës dhe Energjetikës ka bërë të ditur se krahas aksionit për të goditur informalitetin fiskal, po ndërmerret edhe një aksion për cilësinë e hidrokarbureve. Në Porto Romano do të ngrihet një laborator brenda tetorit që do të bëjë të mundur kontrollin e cilësisë të naftës dhe gazit. Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë do të intensifikojë kontrollet në të gjitha subjektet e hidrokarbureve në vend, ndaj bën thirrje subjekteve që të vetë korrigjohen. Ministria Belinda Balluku paralajmëroi ndërshkime të ashpra për ato që shkelin ligjin, qoftë pikë shumica apo pakice karburanti. Gjithçka është identifikuar, jemi shumë të qartë se kush është objekti i luftës tonë të informalitetit dhe nga ky moment
kjo luftë do t'intensifikohet pa bërë dallim për asnjë nga emrat apo subjektet. Do filloj një varg masash, marrje masash, dhe është mirë që të paralajmërohen të gjithë ata që e bëjnë. Kështu që, për të thënë të drejtën, informaliteti i kap të gjitha shtresat e le të themi tregtimit, prodhimit apo edhe përpunimit të hidrokarbureve. Ndërsa Admira Bria, kryeinspektori i Inspektoratit Shtetëror, lajmëroi ngritjen e një njësie të veçantë në Porto Romano brenda muajit tetor, e cila do të kontrollojë cilësinë e karburantit që i portohet në Koreale për tregun vendas. Me ngritjen e laboratorit që ne do bëjmë në Porto Romano, do të thotë që ne do të kontrollojmë në real time rreth 85% të tregut hidrokarbur në Republikën e Shqipërisë. Do të kemi nën mbikëqyrje dhe monitorim gjithë importin, si dhe që është shumë e rëndësishme në gepet që subjektet të ndryshme mund të kenë përdorur edhe në eksportin e atyre lëndëve që dalin nga rafineritë tona dhe marrin degrat eksporti për tregje të jashtme ose për të përpunuar në rafineri të tjera. Gjatë muajve janar-qershor, Inspektorati Shtetëror ka gjobitur 44 subjekte me një vlerë totale $1.4 milion dhe janë kontrolluar 3459 subjekte. Aksioni anti-informalitet plazhi i lirë ka liruar 6.000 m2 hapësirë publike në Durrës, ndërsa u proceduan penalisht 2 persona. Anti-informaliteti këtë të hënë është vendosur në Durrës, ku policia ka liruar 6.000 m2 plazh të zaptuar në mënyrë të paligjshme. Policia e Durrësit në bashkëpunim me Task Force-ën e ngritur nga prefekti Qarkut ka vënë në dispozicion të pushuesve rreth 6.000 m2 plazh pron publike zaptuar në mënyrë të kundraligjshme. 2 persona janë proceduar penalisht për fshehje të ardhurash, mos pagim të taksave dhe tatimeve dhe pushtim të tokës. Këta 2 shtetas në plazhin e sektorin Rinia kishin zënë me çadra plazhi hapësirat publike në bregun e detit pa leje nga organet përkatëse dhe të papajisur me kasë fiskale. Në këtë zonë u sekuestruan rreth 1000 çadra dhe shezllon. Sa kaq, policia deklaron se operacioni do të vijojë në të gjithë zonën bregdetare për të kthyer në dispozicion të qytetarëve çdo hapësirë publike të zënë në mënyrë të kundraligjshme me qëllim fitimin. Dy aksidente me pasojë vdekjen e 2 personave kanë ndodhur brenda pak orësh në Fier dhe Lush. Një aksident i parë u shkaktua nga përplasja e 2 mjeteve në bypassin e Fierit, ndërsa tjetri nga shpejtësia e lartë në afërsitë varrezave të Kolonjës. Shënohet aksidenti i parë me vdekje në bypassin e Fierit i hapur për qarkullimin e automjeteve drejt Vlorës në fund të muajit qershor. Një 24 vjeçar, drejtues i mjetit tip Volkswagen, është përplasur me një motorciklet të drejtuar nga një 65 vjeçar. Përpasoj ky i fundit ka humbur jetën në vend. Ende nuk dihen shkaqet e aksidentit, ndërkohë që 24 vjeçari është shoqëruar në komisariatin e policisë Fier. Një tjetër jetë e humbur nga aksidenti automobilistik ka ndodhur mbrëmjen e së hënës në vendin e quajtur Varrezat e Ardenicës në Lushnjë, në rrugën e Vjetër Nacionale. 28 vjeçari nga Kolonja, Arjan Velçani, duke drejtuar mjetin tip Benz, ka dalë nga rruga duke përfunduar në një parcel rreth 10 metra poshtë rrugës dytësore Kolonjë-Fier. Si pasojë e goditjes së fortë dhe dëmtimit të mjetit, i riu ka ndërruar jetë. Bashkë me 28 vjeçari në makinën me targa gjermane ka qenë edhe një 22 vjeçar po nga Kolonja, i cili ka mbetur i plagosur. I riu është transportuar për në spitalin rajonal të qytetit të Lushnjës, ku ndodhet nën kujdesin e mjekëve dhe është jashtë rrezikut për jetën. Sipas policisë, shkaki i aksidentit ka qenë shpejtësia te normave të lejuara me të cilën udhëtonin 2 të rinjt. Ky është aksidenti i dytë me vdekje në rrugë brenda pak orëve këtë të hënë. Edhe gjatë kësaj të martë 3 makina janë përfshirë në një aksident në zonën e njohur si pushimi i shoferit në Lushnjë. Nga aksidenti janë plagosur 2 persona, ndërsa 2 prej automjeteve kanë përfunduar në kanalin pranë rrugës. Në aksidentin e ndodhur në aksin rrugor Lushnjë-Fier, një prej makinave të përfshira në aksident u largua nga vendngjarja, ndërsa 2 të plagosurit u shoqëruan menjëherë për në spital. Ende nuk janë të qarta rrethanat e këtij aksidenti.
Pa kohë pasi një anije turistike u shkrumbrua në Karaburun, një tjetër skaf merr flak 200 metra nga Bregdeti i Borshit. Mjeti lundrues ka marrë flak rreth orës 11:30 si pasojë e një shkëndije elektrike, ndërsa nga flakët që u përhapën me shpejtësi pasi skafi kishte përbërje plastike, nuk ka persona të lënduar. Ajo çka duket e pazakontë është tentativa për të shuar flakët në këtë skaf pasi një tjetër mjet lundrues sportiv, motorui, duket teksa bënte lëvizje rrotulluese në det për të shtyrë ujin me presion drejt mjetit lundrues për të shuar flakët. Pushuesit e shumt në Bregdet u bën spektator të kësaj skene të pazakontë, ndërsa policia deklaroi se mjeti është në pronësi të shtetasit me inicialet MV. Një autobus me turist i linjës Kosovë-Shqipëri ka marrë flak teksa ishte në ecje sipër në rrugën e Kombit. Mjeti është shkrumbruar totalisht, ndërsa nuk ka të dhëna për pasagjerë të lënduar. Një autobus me turistë është përfshirë nga flakët teksa po kthehej për në Kosovë mbrëmjen e kësaj të hëne. Ngjarja ka ndodhur në rrugën e Kombit në afërsi të Repsit. Fatmirësisht, sipas të dhënave nuk ka asnjë të lënduar, pasi menjëherë sapo kanë shpërthyer flakët, turistët kanë zbritur me shpejtësi nga autobusi. Mësohet se mjeti ka qenë i linjës Kosovë-Shqipëri. Shkaki i aksidentit mendohet se ka qenë një defekt në sistemin elektrik. Flakët e mëdha kanë shkrumbuar totalisht autobusin. Sholla kanë pështu njerëz, të që shkana bërë. Djegja e mjetit ka shkaktuar panik jo vetëm tek pasagjerët, por edhe tek automjetet e tjera. Si pasojë e këtij aksidenti, trafiku në rrugën e Kombit ka qenë i rënduar. Kthehemi me lajmet. Muzeu Kombëtar i Arsimit është mbyllur përkohësisht deri në restaurimin e plotë të tij. Kjo për shkak se tërmetet e fundit që prekën qarkun e Korçës kanë shkaktuar dëme në muret e godinës së muzeut. Sipas drejtorit të trashëgimisë në Korçë, Gjergji Koki, pritet të nisë restaurimi i godinës duke ruajtur elementët në muze. Muzeu Kombëtar i Arsimit, një prej simboleve të qytetit të Korçës, ka pasur dëmtime nga tërmetet e fundit në juglindje, por edhe si shkak i gjendjes së degraduar në anën strukturale, kanë çuar në mbylljen e përkohshme duke pezulluar të gjitha aktivitetet deri në restaurimin e plotë të tij. Më të dëmtuara kanë qenë Muzeu Kombëtar i Arsimit, i cili prej vitesh në fakt ka pasur një situatë degraduar në anën strukturale të tij, por tërmeti i fundit ka sjellë pasoja fatale për të. Ana strukturale e tij, po dhe ndërkati i tij, po dhe gjithë muratura perimetrale e objektit ka pasur çarje të pariparueshme. Në këto kushte, Drejtoria Rajonale ka përditësuar projektin hartuar përpara një viti, i cili konsiston restaurimin kapital të objektit dhe më në fund, për fat mirë dhe ky është lajmi i mirë gjatë këtyre ditëve, Ministria e Kulturës ka fituar dhe procedurën e prokurimit dhe shumë shpejt do të lidhet dhe kontrata me firmën e cila do të kryejë punimet në Muzeun Kombëtar të Arsimit. Ministria e Kulturës ka nisur procedurën e prokurimit për ta rikthyer muzeun në gjendjen e mëparshme. Qeveria ka akorduar fondin prej 30 milion lekësh të reja për restaurimin e muzeut. Gjergji Koki, drejtori i Drejtorisë Rajonale të Trashëgimisë Kombëtare në Korçë, tha për News24 se restaurimi do të respektojë çdo element dhe detaj me vlerë të muzeut. Punimet konsistojnë në gjithë restaurimin kapital të godinës, do të restaurohen komplet muratura perimetrale, do të restaurohet komplet sistemi struktural i godinës, do të ruhen gjithë parimet dhe kriteret kryesore dhe duke respektuar çdo element dhe çdo detaj të arkitekturës së tij. Restaurimi parashikon dy faza. Faza e parë është restaurimi kapital i gjithë godinës, sistemimi i territorit, i ambientit ku ndodhet godina, vendosja e sistemeve të zgjuara, pra aspirimi, ventilimi, ndriçimi monumental i godinës, dhe ndërkohë faza e dytë është muzealizimi i godinës në brendësinë e saj. Nga një zonë e cila njihej për fasadat e amortizuara të pallatave, falnismës së Bashkisë së Tiranës me fondin e komunitetit, një tjetër blok banesash të njësisë nr. 5 është transformuar tërësisht. Falnismës së Bashkisë së Tiranës me fondin e komunitetit, një blok pallatesh pranë njësisë nr. 5 është transformuar tërësisht. Kreu i Bashkisë së Tiranës Erion Velia inspektoi pallatin e fundit, që u nënshtrua rehabilitimit duke krijuar mundësi që projekti të shtrihet edhe në lagje të tjera të kryeqytetit. Një blok i tërë pallatesh, fal kontributit që qytetarët japin me njëri tjetrin, ka dalë në dritë. Njiheshin si pallatet e Arabit, ishin një njoll turpi në urbanistikën e Tiranës, bëra në ato vitet e rumpallës vitet 90. Pa plan, pa urbanizim, pa ashensor, pa kanalizime, pa të gjithë infrastrukturën e nevojshme. Rikthehemi në një kryqëzim të dy njerëzve të mëdhenj, dhimbje të Shuteriqit dhe Ndrek Luca, dhe sigurohemi që ajo që kufizohet nga këto dy emra të mëdhenj është gjithashtu diçka me vlerë. Kryebashkiaku u bëri thirrje qytetarëve të bashkëpunojnë me njëri tjetrin për të përfituar të gjithë së bashku në mënyrë që prona e tyre
të marrë një vlerë të shtuar. Duhet t'ju kujtoj banorëve që edhe pse mund t'jenë pallatet aty që quhen të kohës vjetër, janë pronë private, pra janë privatizuar diku nga viti 93-94. Kështu që të gjithë duhet kuptojnë që shpronë atyre private dhe administrimi i përbashkët nënkupton që secili me vullnet të lirë bashkon pronën e vet me të tjerët për të siguruar që e përbashkëta është diçka që i sjell vlerë asaj që është e përveçme dhe është private. Ndaj gjithë banorëve, nëse janë në shtëpi private, nëse janë në pallatet para 93-shit, nëse janë pallatet e reja mbas 93-shit, në thelb janë pronar një pronë private ku do duhet që të gjejnë gjuhën e përbashkët në një mënyrë demokratike që investimit këtë duhet. Velia i vlerësoi kontributin e administratorëve për rolin e tyre si ndërmjetës me komunitetin dhe bashkinë, teksa e cilësoi si heronj të vërtet urban. Nesër në Korçë fillon festa e birrës, eventi madhështor i përvitshëm që këtë verë pritet të mbledhë në qytet më shumë se 100.000 turistë vendas dhe të huaj po ashtu. Argëtim, muzikë dhe bira Korça do t'jenë kryefjala e këtyre ditëve në qytetin e bukur të Korçës. Ka ditë që në Korçë nuk mund të gjesh hotel apo bujtin për të qëndruar qoftë edhe një natë. Festa e birrës që zhvillohet këtë javë e ka kthyer Korçën në destinacionin e verës për mira turistë. Zyrtarë të Bashkisë së Korçës shpjegojnë se janë mbi 100.000 njerëz që vizitojnë Korçën këto ditë, nga qytete të ndryshme të vendit, por edhe nga Europa, Amerika apo Kanadaja. Të gjithë vinë me dëshirë dhe largohen shumë të kënaqur nga mikpritja, relaksi dhe shihet që provojnë gjatë festës së birrës, ku mbretëresha e birrave, Bira Korça, do të jetë në krye të çdo tavoline. Në 5 ditë fest janë rezervuar shumë surpriza, 10 emra këngëtarësh, grupe roku, serenatist. Njerëzit do të ulen rreth tavolinave dhe do të njohin miq të rinj nga Shqipëria dhe bota, sepse Bira Korça të bën mik me gjithë botën. Korça bëhet një vend i madh takimesh dhe njohjesh, të cilat janë nga më të ndryshmet, bashkëpunim me biznesi, njohje profesionale deri në takime dashurie. Bira Korça është një pasuri për qytetin e Korçës, por rritja e saj nisi në vitin 2005, kur fabrika u bë pjesë e Hysembelliu Group. Gjithçka i detyrohet për kushtimit të pronarit të saj Irfan Hysembelliu, i cili ka kërkuar gjithmonë teknologjinë më të fundit për prodhimin e saj. Lëndët e para të prodhimit të birrës Korça janë bio, të certifikuara. Bira e prodhuar në saj të sistemit të detoksionit e bën ato të ndryshme nga birat e tjera. Vetëm kush e ka parë nga brenda fabrikën, makineri dhe teknologjinë, e kupton se përse Bira Korça ka një cilësi kaq të veçantë. Korça edhe këtë vit është gati për festën e shumë pritur. Bashkia ka organizuar infrastrukturën për festën, pa harruar zbukurimet e qytetit, ku elementi kryesor është gota e birrës. Këtë vit do të festohet në 3 zona kryesore: sheshi përpara stadiumit Skënderbeu, tek pazari i vjetër i Korçës dhe për herë të parë në zonën këmbësore të qytetit. Për 5 net me radhë do të festohet deri në mëngjes, gjatë të cilave mund të ndiqen 15 koncerte, do të marrin pjesë 57 këngëtarë dhe gjithsej 120 artistë. Me këtë fest, Korça promovohet edhe një herë më shumë, fal birrës që mban emrin e saj Birrës Korça. Vjoj me lajmet nga rajoni këtë radhë, presidenti i Maqedonisë së Veriut, Stevo Pendarovski, ka kërkuar një të hollësishme në lidhje me rastin e korrupsionit, ku është përfshirë edhe prokuroria speciale Katica Janeva. Pendarovski kritikoi prokurorët që sipas tij kanë zgjedhur pushimet në vend që të zbardhin skandalin.
Presidenti i Maqedonisë së Veriut, Stevo Pendarovski, kërkon hetim të plot, të shpejt dhe efektiv të skandalit me rastin Zhvatja, ku një biznesmeni janë marrë 1.5 milion euro për ta shpëtuar nga një proces gjyqësor, e në të cilin përveç 2 personave të paraburgosur, dyshohet të jetë përfshirë edhe prokuroria speciale në dorëheqje, Katica Janeva. Pendarovski kritikoi veprimin e prokurorëve që sipas tij kanë zgjedhur pushimet në vend që të zbardhin rastin. Në një dalje të jashtëzakonshme para mediave, presidenti i Maqedonisë së Veriut, Pendarovski, tha se është i zgënjur nga ajo që ka dëgjuar lidhur me këtë rast. Unë si qytetar, si njeri e jo si president, jam i dëshpëruar. Janë dëshpëruar edhe pritjet e mia madje më së shumti nga njerëzit prej të cilëve prisnim që të luftonin për shtetë së drejtës. Pendarovski po ashtu tha se pavarësisht skandalit e gjithë prokuroria speciale nuk duhet të njolloset për shkak të veprimit të një personi, por duhet të vazhdojë të procedojë të gjitha rastet që kanë të bëjnë me veprat penale, qofshin të qeverisë së kaluar apo të kësaj të tanishmes. Kreu i shtetit gjithashtu shpreh kundër kërkesës për zgjedhje të parakohshme, duke theksuar se kjo mund të pengojë procesin e integrimit evropian. Shtëpia me gjethe është një ndër muzet në Tiranë që ka ngjallur kurreshtjen e vizitorëve të huaj. Si një nga destinacionet për të vizituar në kryeqytet, interesi i turistëve për muzeun e përgjimeve të sigurimit të shtetit bën që shifrat e frekuentuesve këtë sezon të arrijnë në më shumë se 30% se vitin e shkuar. Kjo është shtëpia me gjethe, muzeu i përgjimeve të sigurimit të shtetit. Çelur më 23 maj të 2017-s, që prej kësaj dite, ky mjedis ka ngjallur kurreshtjen e shumë vizitorëve. Përgjatë këtyre 2 viteve, të shumt kanë qenë turistët e huaj që kanë shfaqur interes, po ashtu edhe vendasit. Kësaj këtë korrik gusht, shifrat janë më të larta, si rrjedhoi edhe të ardhurat. Korriku ka qenë muaji rekord për sa i përket të ardhurave në muze. Kemi realizuar rreth 1.600.000 lek, ndërsa nëse do flasim për gjithë periudhën janar-korrik 2019, krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit kaluar, rritja ka qenë me rreth 41.2% më shumë, ndërsa numri i vizitorëve rreth 31% më shumë. Pra ka një interes të shtuar për sa i përket të numrit të vizitorëve. Me një staf minimalist për të përkushtuar, është bërë mundur që kjo shtëpi muze të funksionojë më së miri. Në Muzeun Kombëtar të Përgjimeve ofrohet guid në gjuhën angleze, italiane, frënge dhe së fundi edhe spanjolle. Kemi vizitorë nga e gjithë bota, edhe nga vendet të largëta si Australia, Amerika, Kanadaja, Japonia. Sipas statistikave që ne kemi, në vend të parë janë vizitorët francez, të ndjekur për këtë vit, të ndjekur nga vizitor gjerman, anglez, italian, amerikan edhe holandez. Përshtypjet e vizitorëve që tashmë kanë qenë janë mjaft pozitive dhe kjo luan rol për të pasur vizitorë të tjerë, mendoj edhe për të tërhequr akoma edhe më shumë. Në fakt, ky është një muze atipik, nuk është një muze tradicional ku vizitorët hyjnë edhe presin të shikojnë kryeveprat prodhuara nga dora e njeriut në periudha të ndryshme kohore. Është një vend kujtese, i dedikohet dhunës psikologjike të ushtruar nga sigurimi i shtetit gjatë regjimit komunist dhe vizitorët janë të interesuar të dinë më shumë për historinë e Shqipërisë, për periudhën e regjimit komunist, e cila është një periudhë që ngjall kuriozitet tek ata për faktin se ne kemi qenë shumë të izoluar gjatë asaj periudhe për 50 vjet dhe është një periudhë që na ka shënjuar ne si identitet. Nga ana tjetër është dhe fakti që bëhet fjalë për sigurimin e shtetit, për shërbimet sekrete, vetë diçka që është sekrete. Muzeu ndahet në 9 sektor të përbërë nga një numër i ndryshëm dhomash, me tematika të veçanta.
Materialet e ekspozuara në korridor bëjnë lidhjen logjike të kalimit nga njëra dhomë në tjetrën. Godina duke qenë një ndërtesë autentike, duke qenë vendi selia qendrore e degës së teknikës operative të sigurimit shtetit, është vetë godina që ngjall emocione të forta. Në këtë dhomë është ekspozuar një nga pajisjet më domethënëse të këtij sektori, dhënësi A ose Çimka. Dhënësi A ishte pajisje simbolike e përgjimeve të asaj periudhe. Sektori që është më i vizituar dhe ku ata ndalojnë më shumë është ai i pajisjeve të teknikës operative, janë mikrofonët e shumt, janë kamerat, regjistruesit, çimkat, paltoja e agentit që ka të fshehur aparatin fotografik, të gjitha këto, por natyrisht edhe dosjet apo statistikat i tërheqin shumë, statistikat me numrat me shifrat e bashkëpunëtorëve. Edhe kjo dhomë ku ne po qëndrojmë është gjithashtu tërheqëse për vizitorët. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ të nderuar shikues. Për më gjërë ju mund të klikoni gjithmonë në balkanweb.com, aty lajmet i keni në kohë reale, shoqëruara nga foto dhe video. Gjithashtu mund të shfletoni online gazetën shqiptare, të dëgjoni radion shqiptare dhe duke klikuar nëpërmjet live streamit ton mund të shihni live në çdo moment News 24. Faleminderit që na ndoqët, bashkë na jemi këtu.